Në që na përcollet si Dorina, në këtë qasë duçkem me njerë tek një deklarat nga Partia Demokratikë, është deputetja Partisë Demokratikë Ina Zhupa. E tyre në buzë të detit, liçeneve apo lumenjve, që kanë një lidhje të rregullt kontrate me ushqyes kanalizime për ujërat e zeza, mbushen me gjoba nga një task force. Me aktin normativ nr. 8 të datës 28.12.2023 për menaxhimin e ujrave të ndotura, është ngritur një task force nga ministret Balluku dhe Kumbaro, që qëllimin e vet në letër e ka pozitiv për menaxhimin e ujrave të ndotura, kurse në praktik gjobit bizneset që nuk ndosin dhe që kanë të lidhur në kanalizime ujrat e zeza me kontrat të regullt me ujsels kanalizime. Kjo task force realisht nuk shikon a i hedhin këto ujrat të ndotura në burime ujore, por shikon a e kanë bler impiantin që ka vendosur shteti që duhet ken, që kushton nga 20.000 dhe në 100.000 euro në varësi të madhësisë. Vendosen gjoba bizneseve nga 15 milion në 30 milion lek, dhe këto gjoba janë klasifikuar si titulli ekzekutiv kundër të cilave mund të ankimosh vetëm në gjykatë. Mosblerja e impianteve që kërkon qeveria dhe që i ka paracaktuar qeveria të çon deri në humbjen e licencës. Gjobat e bizneseve turistike që kanë kontrata të rregullta me shtetin dhe që përdorin metoda të lishme të trajtimit të ujrave të zeza janë thjesht zhvatje dhe palishmëri. Këto gjoba vjen në bazë të një udhëzimi, udhëzimit nr. 1 të datës 1/2/2024, që nuk një më diferenca midis bizneseve që i trajtojnë ujrat e zeza dhe ato që nuk i trajtojnë ujrat e zeza, por i detyron që të gjithë të blejnë këto impiante që ka caktuar qeveria. Partia Demokratike i bashkohet thirrjes shoqatave turizmit për të kërkuar heqjen dorë nga këto gjoba që vijnë nga një akt i palishëm mbi subjektet që janë të lidhura me kolektorin e UK-s dhe që kanë kontratë të rregullt me UK-n. Ne i kërkojmë dy ministreve Balluku dhe Kumbaro që task forca e tyre duhet klasifikoj mirë kush janë subjektet për të cilat duhet veproj akti normativ dhe më pas të veprojnë. Ato duhet të ndryshojnë udhëzimin e tyre që e kanë bërë duke pasur parasysh të favorizojnë shitjen e impianteve dhe jo të trajtojnë ujrat e zeza. Mbështesim çdo veprim në mbrojtjet mjedisit, por kundërshtojmë me forcë këtë gjobvënje biznesit të ndershëm që nuk ndotë, por vetëm goditet për të mbushur arkën e shtetit dhe xhepat e klientëve të paracaktuar për këto impiante. Shumë faleminderit.